çimin e imanit dhe besimit, që është një gjë e cila fatkeqësisht mungon shpeshherë nga zemrat e muslimanëve, dhe kjo është faktori kryesor i cili faktori i nxit njerëzit që të lakmojnë ka haramet, ka epshet, ka të ndalumet, shkaku se ende se kanë shiu knatësin dhe lezetin e imanit. Besimtari, aq sa ma shumë shion imanin, aq sa ma shumë shion këtë knatësi të veçant, të cën knatësi e arin vetëm robë të Zotit të veçant e dalum, të cëtë robë i kanë tre sifate dhe tre cilësi. Mesajji i kësoj gjumoje është, nëse donë me pyjtë vetën se pse unë se kam shiu imanin dhe pse unë lakmoj katë këshia dhe katë ndalumet dhe ka haramet, pse unë i du gjërat të cëtë Allahu i kanë ndalu, pyjtë vetën, a i ki këto tre elemente, tre faktor të cëtë janë kyç në realizimin e knatësisë e imanit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thelathun men kunne fihi, wajede bihin në halawet el iman, en jekun Allahu wa rasuluhu, e habbe i lehi mimma siwa huma. Thotë kush i ka tre gjana, kush i ka tre elemente në zemrën e ti, shion knatësin e imanit, halawe, ëmbëlsin e imanit, e shion ëmbëlsin e imanit. Thotë e para është, ta doja Allahun dhe dërgumin e ti, ma shumë sa çdo sen tjetër. Ta donë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ma shumë sa çdo sen tjetër. Dhe thot Ibn Kaimi rahmetullahi alaihi, wa muqtada al-hubbi huwa ta'atu al-mahbubi. Thot dhe argument se besimtari e don më shumë te Allahun dhe pejgamberin e tij është ai kur ju nënshtrohet urdhnave të Allahut dhe të pejgamberit të tij. Thot e dyta, en yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Thot ta don vllahun e vet vetëm e vetëm për hir të Allahut azza wa jall. Sepse kjo sjell knatësinë e imanit dhe besimit, kur besimtarët musliman rrinë së bashku vetëm për hir të Allahut azza wa jall, pa asnjë interes të kësaj dunjoje dhe e fundit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an yakraha an yauda ila al kufri kama yakrahu an yukhdhafa fi an-nar. Ta ket tauran kthimin në kufër, në mos besim, ashtu si që uren hudhjen e ti në zjarm. Ako dikush qef prej nesh, që dikush ta mare dhe ta gjuje një zjarm, pa dyshim që s'ka qef. Ashtu dhe du ta urejmë këthimin në kufër. Këthimin në kufër nuk është vetëm me thonë se unë nuk jam musliman. Këthimin në kufër është mi u përngjasu jo muslimanve, me ndejt shumë me jo musliman, mi i dasht ata ma shumë sa muslimant, dhe kështu me radhë. Këto janë shenja dhe simptome që besimtari është duke u kthi, ka kufri, pasi që ajo është bo musliman. Nësë Allahun Azvegjel të në ban nga ata që e dojnë Allahun dhe të pengamberin e ti. Nësë Allahun Azvegjel që të në ban nga ata që duhen me zvete vetëm për hirtë Allahut Azvegjel, dhe lusë Allahun të në ryjë dinin dhe imanin dhe besimin dhe të në ban nasib gjithve. Kështu deri në fund të japë me emanetin e fundit më këmgullje të forë, duke shqyptu fjallën La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah.